Një tjetër prokurori ka nisur verifikimet për dëmet e shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit, duke çuar në katër numrin e prokurorive që po hetojnë praktikat ndërtimore në rastet e banesave që janë shembur nga tërmeti 6.4 ball. Drejtuesi i prokurorisë së Lezhës, Milan Laska, i ka kërkuar policisë këtij qarku që të verifikojë në terren të gjitha ndërtesat që kanë pasur dëmtime serioze dhe këto dëmë të referohen në prokurinë e rrethit, shoqëruar edhe me tabelat fotografike të dëmtimeve dhe dokumentacionin përkatës të objektit. Deri në këtë fazë, prokuria e Lezhës është në periudhën e verifikimit të ndërtesave të dëmtuara, por pritet që në ditët në vijim të regjistrojë një procedim penal për akuzën e falsifikimit të dokumenteve, shpërdorimit të detyrës dhe ndërtimit të paligjshëm. Qarku i Lezhës u prek ndjeshëm nga lëkundja e fuqishme e tërmetit, ndërkohë dy ditë pas goditjes, qeveria vendosi të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme në këtë qark, pasi shumë dëmtime në banesa, sollin nxjerrjen e pastretë të shumë banorëve të zonës.